Filonë ta kemi shumë pritur, ta kemi final e Klend Kaçi për balë Besar Spajiut. Një final e shumë pritur të dy bilardiset me merit të plot, kanë arritur në të finale. Ja dhe ekranin për Klend Kaçin. Janë të dy bilardisat që në datë 7 shkurt, deri në datë 20, do të jenë në kampionatin Europian, në Roklaj të Polonisë, ku do të përfaqësojnë ekipin tonë kombëtar bashkë me Dorian Maknorin dhe të shoqëruar nga presidenti i Federatës Shqiptare të Snukrit, zoti Olger Shkrepa. Shpresojmë të na dhurojnë një ndeshje të mirë, është një takim final, padyshim emocione do bëjmë punën e vet, por të dy bilardistët janë tepër të kompletuar. Nuk mund të bëj një parashikim se cili do të jetë fitues. Kanë vlera të mëdha. Kuptohet e Klend Kaçi është te për 7 lartë, një 90, por ka një lojtar te për të grintos me një precizion të jashtë zakonshëm si që është Besar Spaju. Në vitin 2015 të dy bilardisët kanë fituar në një trofe dhe të shofim këtë takim final se cili do të triumfoj. Goditja e parë për Spajun, një goditje let, realizon pikën e parë. Ka goditje të drejtë për drejtë për bilë 7 pikëse. Bila me një të zezë. Është e goditje saktë. Për të gjithë ata simpatizantë të snukerit, ka pasionuar mbasti sporti kaq të bukur. Kjo lojë e mrekullueshme, bëjmë me dije të shpjegojmë disa elementë. Bila e verdhë është 2 pikë, bila e jeshile 3 pikë, bila e kafe 4 pikë, bila blu 5 pikë, bila rozë 6 pikë dhe bila e zezë 7 pikë. Bilat e kuqe, e gabim, unë zitova, vajti me një përplasje të letë, ishte goditje letë, pranaj e rëmbeu gropa, po të ishte pak sa më e fort, nuk do të ishte realizuar. Bilat e kuqe janë dimse, janë 15 bilat kuqe. Ja dhe ekrani për Spajun. Ishte reguar jo forti i vëmëndshëm. Duhet të jeti kujdeshëm, ka përball një super talent siç është e Klend Kaçi. Goditja mund të ishte e kontrolluar më mirë. Kemi pozicion pak sa kompromitues. Ku aplikon goditje me dorën e majtë. Ja. Mund të kemi realizim në gropën e mezin, godit dhe letë, në shtytje. Ja, përse dhe i ka filluar me nga kjes, natyrshëm, takim final. Janë disi gabimet emocionit, janë bilat të thjeshta. Duhet të jenë gjithmonë të vëmëshëm. Mund të kemi prerje të hollë për ngropën e mezit, shofim e Klendin. E ka bërë prerjen e dur. Kemi 16 pikë të Besar Spajut, në të fillim takimi, takim final.
është kampionati individual për të rritur ku në qendrën Kristal pranë ambientit që disponon Federata Shqiptare e Snukerit për dy ditë është 32 snukeristë u përballën me njëri tjetrin. Pati gara tepër të forta, ndeshje interesante. Dhe më në fund triumfuan dy Bilardis është Besas Pajiu dhe Klent Kaçi që përballen në këtë finale të madhe. Shofim 7 lartin e Klent Kaçi. Në distancë e largët, shpresojmë të bëjë goditjen e duhur. Jo, nuk rezulton në suksesshme kjo goditje, ndoshta pak sa i kontraktuar, por gjithsesi ka lënë një pozicion mjaft të komplikuar, shumë pranë Bila Godise. Nuk e vendos dot mirë precisht dorën, por gjithsesi do të bëj prekjen e bluzës së kuqe. Do të tentoj përsëri mbrojtjen, një prek e ovë dhe zhvendosje Bilis Godice. Janë skemat e njojtura në fillimet e takimeve, kështu ndodhë. Aplikojnë disa goditje taktike, derisa një gabimi mundshëm dhe atyre. Po, kemi një shpëndarje të mirë, ka shumë afër gropës e mezi bilë në kuqe. Mund të realizoj me kjesi, të posionohet për bilën jeshile, e kështu me radhë për bilat e një pasinshme. Të shofim do tjetë një gjëndje, është gjithmonë, e Klent Kaçi, goditja për të, ka afruar ndjeshën Bilë Godise, pozicioni është mëse normal, është gjithmon goditja për Kaçin. Është përmëndu shpesher gjatë komedeve, ka pasu në ndeshje me nivel të përqyshën, por, si që teksova më sipër, nga anë e specialistëve është cilësuar ndeshja më e bukur, i disë Dorian Maknori dhe Edmond Zajës, u tukë sikur Dorian Maknoi do të fitonte, ishte në epërsirë në setnesë e fundit, por humbi në mbush me rezultatin 3-2, por ishte një ndeshje me nivel të jashtëzakonshëm. Besar Sfaiu triumfoi mbi Zajën, e Klent Kaçi me lehtësi mundi Kurtysën, pati një fillim mjaftë të mirë Kurtysa, shpalosi lera dhe ti, që të aplikua një mbrojtje të fort, por më fund dominoi energjia e super talentit Kaçi. Gjithsesi duhet të jesh i vëmendshëm, pavarësisht se cilin bilardis ke përballë, duhet të jesh i përgatitur nga ana psikologjike. Janë tepër të motivuar të dy bilardisët, kush do të ngrej kupën. Ka një çmim
të konsiderueshëm, janë 500 euro për vendin e parë, 250 euro për vendin e dytë. Ja dhe vllai i Besart Spajut, ndjek me interes të vllan, ekrani për Besart Spajut. Mund të kemi një prejë të ovë. Është në avantaj, Besart Spajut. Realizohen, pak sa ma e fort mund t'ishte aplikuar gotitë, të afrohesh më mirë për bilën e shile. Mund t'ket pamje për bilë 7 pikëse, shkojnë të në tonë. Po, gotitë e sakë, realizohen për sëri. Një lojtarëm me te për grimët, Besart Spajut, te për impulsiv, nuk poshtet kolaj, është me i sedër të jashtëzakonshme. Është kurajoz në lojën ti, është mjaftë mjafti përgatitur nga ana psikologjika, desha të shpresha. Por më duhet të theksoj her pas herë, është gjendja gripale që po kalon në Kent Kaçi, sepse do të kishim parë një spektakël të vërtet. Është një lojtar me një kapacitet të jashtëzakonshëm. Pa dyshim do të tentoj bilën 7 pikëse, është e detyrueshme, një bilë e kuqe, një bilë e ngjyrë, që përcaktuan rregullore, është një lojë mjaft e këndshme për të gjithë dashamirësit e snukerit. Kjo lojë është mjaft e bukur, por tepër e vështirë, masi tavolina është 3 metra e 60 cm. Në gjatësi dhe në gjërësi është 1.85, masi bilardot e zakonshme, bilardot e pullët janë në gjatësi 2.85 me 1.25. Kuptohet është tavolin më e madhe dhe gropat janë më të vogla, gjë që e rritë shkallën e vështirësisë, shumë gjatë për mas teknën. Se Kent Kaçi në goditje, ka rezultuar goditje e sukseshme, nuk është lojë mbajtje të tila, ka që gjatë duhet afruar steka më prangë, sepse një lëvizje nuk e kontrolon që duhet, dhe atëre gabimi mund tjetë evident. Goditje dhe për vetë, duhet tjetë i vëmëndëshëm, shumë pranë sponë të bila godice, në ditje në stopim. Në ditje bukur dhe pozicion perfekt. Shofim një pozicion të drejt për drejt. Në shofim se shdo të nadhuroj, mund të kemi goditje me i thithje të plot. Po, goditja me treqe, gjithmonë. Është evident që mund nga borë, sepse e bën një rëtullim bila godisë dhe e gjvendosë dhe merë një rëshqitje
dhe nuk I bindet goditjes, kur aplikon goditje të forta, duhet ketë një precizion të jashtëzakonshëm. Janë bila të thjeshta për të realizuar, por gjithmonë me një tërheqje bën një rrëshqitje dhe merr një trajektore e zhvendos bilën. Nuk duhet të bëj gabime të tilla e Klend Kaçi. 24-24 gjitha pikëve në këtë fillim të kësaj finale të shumë pritur. Për së një godit e sakë. Duket se kap, pa mje për bilën e kuqe, në shafruar mirë, pozicioni relativisht duket normal. Mjaftë mire ka të reqirë bilgodize, është afruar ndjeshëm. Ja dhe shofim e Klend Kaçin. Paret që kundështari vetë të bëjë gabimin, por është një bilardis me mjaft lera dhe besas pa ju, nuk gabon kolaj. Tentoj të afroesh, të rutullon dhe bilgodise, po ka preku bil një shile dhe pozicioni pak sa I largët. Goditje e mrekullueshme. Goditje e shkëlqyer. Ishte në distancë, realizon dhe afrohet mjaft mirë për bilën e verdhë. Një goditje me mjaft precizion, shkëlqyeshëm, realizon Besas Pajiu. Duhet të ketë impejimin dhe kujdesin në çdo bilë të realizuar. Po, e ka të shpërdar me një tërheqje të lehtë dhe pozicioni mjaft komod për bilën e kuqe, bilën një pikse, bilat ndirëse, shofim. Duk është si bilat thjesht, po për abi nuk është realizuar. Gjithsesi është në pozicion të vështirë. Janë bira të larta, si që theksova, kropat janë paksa të vogla. Vështirësia shkalla është të për lartë, me gjitha të shpresojmë që të bëjë goditin e dur. E mrekullueshme, janë goditje speciale. Në distancë të largët janë bila që dhe snokeristët me famë botërore, rallëherë i tentojnë për të realizuar, në të shumë të raste bëjnë goditje mbrojtëse. Mund të përmendim një lojtar me një eksperiencë të ia zakonështu të për të vyër, si që është Mark Williams, nga gjithë specialistët, është mbreti goditjeve të larkëta, është mëj sukseshmi, pavarësi se Roni Sullivan është legend, mbaci nga snukerisët më të talentuar dhe gjitha korave, ka një rekord të pap
parë, ka bërë një maksimum break në 5 minuta 20 sekunda, ka pseudonimi Raketa, ka fituar trofeje që në moshë 17 vjeçare, por, si që theksova, Mark Williams është lojtari më fantastik në godinjet në distancë. Ja, nuk mos përqendrim, janë bilat të thjeshta, por gjithsesisht me shumë fat, i ka lejuar një pozicion të për të vështirë. Në vështirësi e Klent Kaçi, gjendja pikëve 29-39 për Besar Spajiun, detyruar të bëj goditje me antë spondit, goditje paksa e plot. E ka prekur, i ka shpëtuar penalizimit. Mendoj se do të aplikoj përsëri goditje për të mbrojtur Besar Spajiu, masi është pozicion i vështirë për të realizuar. Një goditje drejt për drejt është goditje radhës për Klent Kaçin, një distancë paksa të largët, goditje ballore. Të shohim, do të jetë një gjendje të adhuroj goditje speciale me një goditje me pak stopim në mënyrë të tillë që të realizoj bilën kuqe dhe të pozicionohet për bilën 7 pikse, po të shikojmë. E ka mrekulluar me këtë goditje. Goditje mjaftë e mirë. Bila 6 pikse shumë pranë gropës, i detyruar mbas asaj të pozicionohet për bilën e verdhë, mbas i të realizoi bilën roz, pozicion milimetrik, mjaftë i këndshëm. Është bila e verdhë në pozicion të drejtë për drejtë. Të shohim se ç'do të na dhurojë me këtë goditje për t'u ofruar për bilën jeshile të tentoj të realizoj. E ka bërë goditjen e plot. Përsëri kemi pozicion optimal. Duhet të jetë mjaft i vëmendshëm. Një goditje teknike me një tërheqje të lehtë të realizoj bilën jeshile. Ishte goditje paksa e ashpër, më e lehtë duhej të aplikuar, gjithsesi pozicioni është po është pozicioni mjaft i volitshëm, është bila kafe, vendova se ishte bila blu, është pozicionuar në mënyrë perfekte, duhet ta vendosë mirë dorën, do bëj një goditje paksa me lëshim të fort, mendoj, nuk rezikon,
ka aplikuar në goditje të sakt, dhe detyrimisht do të bëj një përplasje dhe mendoj se mund të fshej bilin goditje mbas bilës së zezë me anë të dy sponderve, po të shikojmë që do të na dhuroj e klient Kaçi, kontrolon si që duhet, në momente decizive, ka kaluar në 25 pikë, shofim goditjen, do tjetë e duhur, tenton për të realizuar, edhe një pasisht e zhvendosi bilën afër spondit dhe kishte për qëllim të afshente bilën goditje, mbas bilës së zezë, gjithsesi goditja në distancë është tepër e vështirë. Janë tre bila në fush, janë 16 pikë. Goditja jo e rregullt, ndoshta ka pas për qëllim të afroj bilin goditje, të bëj mbrojtjen e duhur, me shumë fat, një goditje, gjithsesi rezultoi goditje e pëlqyeshme për esurin e setit, dhe të shofim, ka pamje në vështirësi klienti, është në klient Kaçi, nuk gjitohet, kurse si ka një qetësi olimpike, është për t'u admiruar. Ndoshta në mënyrë të jo të vullnetshme, ka qëndruar kjo pozicion, është aplikuar goditja nga Besar Spajuk, të shofim goditjen. Për pak mund të kishim penalizim, goditja kishte për qëllim zhvendosjen e bilit goditje sa më largë, kuptohet, distanca e largët e vështirëson shumë goditjen, kërkohet një precizion i lartë, janë goditje shumë të vështira, shpresojmë të bëj goditjen e duhur, por goditja duhet të teknike jo shumë e fortë, sepse nuk pranojnë goditje të forta në këtë pozicion për lloj gropash. E theksova, por me koshiencë të plot ka bërë goditjen për të afruar sa më largë bilën goditje, duke se ka pamje, goditja për Kaçi, me disa shpendosje, ka marrë stekën, fundin e stekët për të zgjatur, me njëse është dhe për shtatartë është 1.90, ka avantaj për goditje të tila, ka realizuar dhe është afruar ndjeshëm për bilën 6 pikse. Së falë, nuk të falë, ka triumfuar në setin e parë, është e klient Kaçi fitues i këtij seti të parë, të shohim me surim, ka një qesi të jashtëzakonshme, është super talent, por gjendja e tij gripale nuk është në formën e tij më të mirë. Ky është e klient Kaçi,
përballë ka një super talent, shohim goditjen, aplikon spaju, tepër impulsiv, paksa e pak kënaqur me setin e parë, të shohim me surin. Goditja e parë do të kryet. Ekrani për Besar Spaju. Goditja e parë do të realizohet nga Klient Kaçi. Është e përcaktuar në rregullore. Dy bila dhe bila goditje duhet të prekin pa dytë, pa tjetër spondin. Goditja e rregullt. Në të kundërt, bilardisi penalizohet në qoftë se bën një goditje të lehtë. Është takimi final të dashur miq të telesportit, dashamis të bilardos, dashamis të snukerit, kësaj loje kaq brillante, ku 32 bilardistët më të mirë shqiptar janë përballur me njëri tjetrin këtu në ambjentet e Federatës Shqiptare të Snukerit, në Kristal Center, ku disponojmë sallën tonë, një sallë moderne ku është privilegj të luash në këto ambiente kaq komode. Siç shikojmë edhe nga regjia e telesportit, një ambient mjaft i bukur. Temperaturat janë optimale. Kuptohet bilardo do një temperaturë normale për të bërë shkitjen e duhur, bila goditse. Një goditje lehtë, po për abi nuk realizohet kjo goditje nga ana e spajut. Një lojtar tepër impulsiv, me grind, nuk e pranon kurse si humje, po ka përballë një super talent, është përmendur shpeshherë, me merit të plotë është Eklend Kaçi, një djalosh shtat lartë, me një mosh fare të re, goditje sak, për sëri, realizohen 4 pikë të tjera. Tenton gropën e mezit, për të pozicionuar për bilën pasarse. Do të tentoj bilën 7 pikse. Do të dite pak sa e fort. Pozicion mjaft i mirë për të realizuar bilën 7 pikse me thjeshtësi. Në momentin më të bukur, ka bërë një goditje krejtësisht të gabuar, Besar Spaju. Ndoshta Lodhja ka bërë punë e vetë, ka bërë dy takime, janë takime të gjata. Megjithatë,
Pozicioni është detyrimisht për të aplikuar një godinë mbrojtëse. Bogu. Goditja shkërqyer me një goditje me stopim ka realizuar një bilt mjaft të vështirë. Por është afruar mjaft afër spondit, bila goditse duhet të tentoj bilën 7 pikse, por shkalla e vështirësisë është e lartë. E janë goditjet të ndaruar teleshikus, janë goditje e për dhe vështira, është penges për vendosjen e plot të dorës dhe gabimi është gjithmonë i pranishëm, është evident. 9-6 gjithë pikve, shohim tabelën elektronike. Shofim dhe njerë goditjen, shifë sa bukur e përdor, një goditje të let dhe pozicioni është mjaft i mirë. Kjo është veçoria e bilardisëve të mëdhej, duhet të kontrollojmë bilën goditse me centimetra, bukur përsëri, realizoj bilën 7 pikse. E veçanta e bilardisëve është kontrolli i plot dhe në momentet të caktuara duhet të aplikojnë të gjitha goditjet, duhet të përgatitur mjaft mirë teknikisht. Në momente speciale kërkohet një ekzekutim mjeshtror që duhet të izotrosh të gjithë komponentet, të bësh goditjen e duhur dhe të pozicionohesh, të afrohesh maksimalisht për bilën pasardhëse dhe të afjeshosh lojën, të duket lojë thjesht. Por, detyrimisht në momente speciale, bilardisi shpalos vlerat e tij. Shofim në ekran besartës pa ju. Kam arsë të këndimse. Nështë klend kaxi. Bila blu. Fare pranë koropës. Por goditja me së këndimse nështë aksa e vështirë dhe me shumë fatë është afruar bila goditse në qendër të fushës, nuk ka ka lejuar hapësirë fare kundërshtarit. Gjashtë më djetë pikë për eklend kaqin, kundrej 9 pikëve të besartës pa ju.
tenton përsëri mbrojtjen, duke të përkrenar, kaqi, shojmë këndër përgjien e Besar Spajut, goditin distancë, pak sa e fort goditja. Shofim dhe njerë, kemi përplasje në buzët në sepat e gropës dhe rada për kaqin do tjetë e klenti, në goditin e radhës, ka bilin shumë pranë gropës mezit, mund të kemi një shkëputje, mund të realizoj disa bila. Ka bilën 6 pikëshe në pozicion të 3-3, do tjetë në gjëndje të realizoj. Dhe sak të ndërruar teleshikus, të dashur miq të bilardos, në pamje të parë duken si bila të thjeshta, por janë bila që kërkojnë një precizion të lartë. Është një takim final, setin e pare ka fituar e Klent Kaqi, duke se çdo gjë po kalon në favor të vetë, pozicioni përsëri i volitshëm për bilën 7 pikëshe. Përsëri goditje sakt, pozicioni normal. Një goditje me tërheqje të plot dhe përsëri përplasje e rëshket duhet të binde në bilardisët, kur aplikojnë goditjet me tërheqje duhet të kenë kujdes sepse rëshket dhe zhvendoset bila goditse. Plot goditja e bukur. Duhet mos nxitohet të marrë stekën ndihmëse, megjithse Spaju i aplikon të dyja duart, goditjet me të dyja duart, por është një takim final. Është një pozicion pak sa i prirë, me një stërzgjatje. Shofim bilin 7 pikëshe, nuk i bindet goditjes dhe ka qëndruar në buzë të gropës. Shofim një pezmatim dhe Besar Spaju, janë bila që ai i realizon, por një mos kujdesje, ishte pozicioni prirë. Mund kemi i preket ollë të bilës kuqe, me qëllim që bila goditse dhe antë 2 sponde të me vej mbas bilës jeshile. Po, 2-3 sponde dhe kështë ndodhë në skema që e Klent Kaqi i aplikon këto goditje, janë goditje të thjeshta për një njohës të mirë të lojës e snukerit.
një goditje nga buar, kemi një faul, 4 pik për Eklend Kaçin, detyruan kundështarin të bëj goditjen përsëri. Pak sa nervos pa ju, shojnë bilin goditje, shpëton për mrekulli, por jo, është të futur, mendova se qëndroj buzgropës, përsëri faul, mendova se qëndroj bila goditje për angropës, por është penalizuar përsëri Spaiu, paksa I dëshpëruar, paksa nervoz, e detyron të bëj goditjen e radhës, është e përcaktuar në rregullore, marret në preferencën e bilardisit të zgjedhi. Goditja për Besartje. Ja, nuk duhet të ndodhte. Ky gabim, shohim nervozizëm. Shumë I acaruar. Nuk falen gabimet e tjera për një bilardist të tillë, siç është Besart Spaiu, por po del nga kontrolli, është nervozuar së tepërmi. Ka nevoj për koment, bila 7 pikse, buz gropës. Shifri lëvizjet e Eklend Kaçit, një afi qetë, rotullohet, shikon bilën. Është në stilin e ti, nuk ngutet asnjëherë, ka një eksperiencë të mirë, ndoshta me një mosh fare të re, ka një formim të plot si bilardist, pretendon shumë. Në ditë e shkëlqyer dhe të shohim se çfarë goditje do të na dhurojë, do të tentoj të mbrohet. Mund të kemi tentim për gropën e mezit, është bil fare afërt. Do të tentoj të realizoj në gropën e mezit, njëvësish edhe të tërheq bilën goditje. Madje po bën goditjen për të realizuar, shohim. Pozicioni përsëri. Jo I favorshëm për Spaiu. Është takim final të dashur miq të telesportit, jemi në ambientet e Federatës Shqiptare të snukerit, ku zhvillohet kampionati individual për të rritur për 32 bilardistë më të mirë, janë përballur mes një tjetrit, dhe finalja është përballja midis dy djemve simpatik, është Eklend Kaçi dhe Besart Spaiu. Është në avantazh Eklend Kaçi 26 pik kundër 11 pikëve të Spaiu. Gjithsesi, në avantazh të një seti, ky është seti I dytë. Gjithsesi është shpejt për të folur. Kemi goditje mbrojse, një tërheqje e plot, goditje teknike, në qëllim që tentojnë realizimin. E, mrekullueshëm. Mrekulli realizon një bil të largët me një tërheqje të plot. Është futur paksa në lojën e vetë.
realizonë edhe 6 pikë të tjera, bëri mrekullin me një bil të për të vështirë. Përse i do të bëj goditjen për bilën e kuqe, në distancë largët. E shkëlqyer përsëri goditja dhe pozicioni mjaft i favorshëm për bilën 4 pikëshe. Është Eklend Kaçi, është përmirësuar, e zhvendos bilën e kuqe, e del në mënyrë të pavullnetshme për bilën tjetër, dhe mund të kemi një goditje me stopim për të bërë fshehjen e bilës godise mas bilës blu, shofim, e bilës jeshile, po, e nuk të falë, është shkëputur paksa. Ma dhja mund të kemi 58 pikë për Eklend Kaçin, ku ndrejt 11 pikëve të Besar Spajin. Kështu si pa kuptuar, ka bërë një shkëputje. Dhe ka lënë një pozicion jo fort të përqyshëm, të shofim një goditje morse. Ka aplikuar një goditje të vështirë, dhe sa s'pa ju, goditje morse. Duket se edhe këti seti po i vjen në fundi, është Eklend Kaçi, shumë pranë fitores. Përsëri pozicion optimal, pa përfundon dhe ky set, krijon një avantazh në këtë takim final, 2-0 në favor të Eklend Kaçit, për ballë Besar Spajiu. E përmenda në fillim takimi, këta dy bilardisë do të përfaqësojnë ekipin tonë kombëtar, në datën 7 shkurt deri në 20 shkurt të kampionatin Europian, që do të zhvillohet në Roklaj të Polonisë, në qytetin Roklaj të Polonisë. Fillon seti i tretë. Është Besar Spajiu në goditjen e radhës. Në disa avantazh të dy seteve. Takimi final. Kampionati individual për të rritur. Në snooker, ku Eklend Kaçi është në favor të dy seteve, dhe edhe goditja e radhës për Besar Spajiu, goditja në distancë, përqendrim maksimal, e ka humbur disi qetësinë, ka dhuruar ndeshje spektakolare, por është përmendur shpesh herë në anaimja, përballë Eklend Kaçit kanë një farë ngurimi të gjithë bilardisës duke njohur vlerat e tij. Besar Spajiu bëri një ndeshje brillante kundër Edmond Zajës, triumfoi bindshëm, mundi një nga stekat më të forta të këtij eventi. Është mundur me një lojë bindse nga Besar Spajiu,
Edmond Zaja, që ishte kandidati numër 1 për fituar të trofe me një stërvitje 20 ditore në një formë të shkëlqyer ku duroi një ndeshje spektakolare, ndeshjen më të mirë të kampionatit kundër Dorian Maknorit që fitoi me një rezultat të ngushtë 3-2 ku në setin final Edmond Zaja në dizavantazh të shumë pikëve bëri një përmbysje dhe fitoi me merit. Dhe kjo është bilardua, kërkohet gjithmonë të jesh maksimalisht i vëmendshëm, duhet të mos tolerosh, duhet të jesh në gjendje të rikuperosh, të kesh një psikologji të fortë, të kesh një përgatitje fizike të lartë. E bukur goditja, një prerje mjeshtrore, sepse kanë zhvilluar nga dy ndeshje bilardistët, snokeristët shqiptar kanë pasur gara të gjata, të forta, kështu që freskia fizike të bënd të mundu të jeshtë rezultativ. Mund të përmendim disa emra të mëdhenj botëror, mund të përmendim një kampion bote si që është Nils Fejes, që bën një 10 km vrap ditë për ditë, përgatitje të madhe fizike, kështu që pa dyshim duhet të jesh mjaft i përgatitur në të gjithë komponentët. Të shohim kundërpërgjigjen e Besartit, 16 pik, 13 pik për Eklend Kaçin, dhe goditja e radhës për Spaju, nuk i bindet goditja, dhe i pa fat qëndron shumë pranë gropës, bëri goditje me falso për të zhvendosur pil goditse. Goditje plot, rrotullim, afrohet mjaft mirë për bilën blu, bila 5 pikshe, kontrolli plot i bilës goditse, goditje teknike, realizon dhe afron mirë bilën goditse. Për sëri një pozicion optimal, goditje pa dyshime let, me të lëshuar, ka realizuar, por kanë gjesur bila goditse pranë, grumëdit të bilaret kuqe, gjë që e vështison vendosjen e dorës, po ka avantajin që të të bëj goditjen e bilës me njërë dhe kundështari vetë është i detyruar të bëj prekjen e bilës kuqe. O, mrekulli, ka me mjaft elegancë, ndoshta ka gjuajtur një goditje për të mbrojtur dhe ka realizuar në mënyrë pavullnetshme, por dhe shofim goditjen e radhës. E afron me centimetra bilën goditse, kontrolon goditjen. Kjo është e veçanta e këti bilardisti, e kontrolon në mënyrë perfekte, kalkulon goditjen dhe shumë pranë spondit. Është afruar maksimalisht, ja dhe
pa ju në këtë goditje të largët, të drejt për drejt. Një shkërqyër goditja, me një tërejhje të plot, me një facot let, ka ekzekutuar me mjeshtri dhe shafruar për bilën pasarse, bukur, besar spaju, dhurojnë goditje speciale. Është në disë avantaj të 2 seteve dhe gjendja pikve 25 pik për e klenë kashin, 1 pik për spaju, por gjithsesi duhet jetë këmbullës, duhet të mos lëshoj pozicionin shtepri favorshëm për të realizuar bilën e verdhë. Mendoj se mund të aplikojnë goditje paksa të fortë. Mjaft mirë, ka aplikuar goditje në dur, ka realizuar dhe shafruar. Ka shumë pranë bilën blu. Mesa duke do të tentoj preve në hollë. Do të kontroloj goditje, mbilën goditje. Goditja, por njësësi do të shafrë në mirë. Ka realizuar një 5 pik me vlerë. Është goditja e radhës për besar spajimë. Jo e regullë goditja, jo e sakë. Të shofim kundë përgjigje në kaqit. Relativisht goditje të përvështirë, ishe transpondit bila goditje në distancë. Por pozicioni nuk e favorizon besartin, njësësi nuk ka pëse të ezitoj, të tentoj një bilë,
të kuqe, në një prerje të orë dhe kërkuaj bilingodisja, dhe në që se nuk do të realizoj, me pak lëshim të afroj bilingodisja transponit ku është vetë. Do të dhe fort, do të dhe fort. I ka dhuruar një bil fare të thjesht, i pak naqur me goditjen e vetë, shofim besartë s'pa ju. Në 5 pikë për të realizuar nga në hajë, më falu e Klend Kaqit, që i dhëroj një goditje dhe një bil fare të afrë me gropën, bila e kuqe është shumë para në gropës, dhe duket se ka një pozicion fantastik për të realizuar bil në kuqe dhe të bëjt të reqen e dur për bilën blu. Kështu lot është i kompletuar, një qëtësi të admirushme është shtatarti e Klend Kaqi. Përsëri do të tentoj bilën blu. Jo vetëm ka realizuar, po përsëri ka afruar bilën godisë një pozicion të afërt me bilën kuqe, pozicion tepër i volitëshëm për të realizuar. Dhe përsëri mund të zhvendos bilën godisja pranë bilës blu. Nuk të falë, është një makinë e vërtet të Klend Kaqi, Teksova, bëri goditjen e duhur, realizoj bilën e kuqe edhe afron bilën godisja shumë pranë bilës blu, pozicione perfekte, të shofim se qëtë të preferoj, realizoj një bil të thjesht dhe nuk rezikon. Nuk kemi goditje të fort, një të reqe të plot për bilin e kuqe. Në afroj bilin goditje në afër bilis e verd, në një të reqe të plot, shojmë, do tjetë i gjëndje. Nuk të falë, kjo është e Klend Kaqi, në afroj bilin goditje pranë bilës e verë, por do të tentoj bilën blu. 5 pikë të tjera mund të realizojmë nga e Klend Kaqi. Jo vetëm ka realizua, po ka shpërndar dhe bilat dhe qëto dhjet duket se do të shkojnë në favor të 7 lartit të Kaqi, bila e kuqe, përsëri reposion te për komod, me i letësi duhet të realizohet për sëri bila blu, e kjo është të dashur teleshikus, miqë të telesportit, kjo është loja e snukerit, duhet të kontrolosh goditjet, ja nëzitohet, majtë i stekën shumë gjatë, ja ishte e thjesht dhe do të kalon dhe çdo gjë në favor të Kaqit, por është treguar pak sa nëzituar, një vendosje e gjatë e dorës, shumë gjatë e mbajti stekën. Ishte gjithë loja në kontrol të plot, por duke pasur parasysh që është në avantazh të 2 seteve dhe 50 pikë për Kaqin kundrejt 9 pikëve të Spaju, bëri që të ishte tolerant në këtë gjuetje. Por nuk duhet të lejojnë gabimet të tilla për një profesionist, si që është e Klend Kaqi. E ka humbur qesin, Spaju, e shef të pa mundur për të mposhtur e Klend Kaqi. Shte
dhe lodhja që jep efektin e vet. E zhvendos mjaft mirë bilën goditse, e largon, e afron të spondi, goditje të paramenduara, tenton një kosisht dhe të realizoj, por për qëllim ka të mbrohet, masi ishtë në avantaj të ndjeshëm dhe pret të ketë një bil të afërt për të realizuar bilat e një pasishme. Bila 3 pikshe, bila jeshile, shumë pranë ngropës mezit. Me një shtytje të letë, po kështu ndodhë. E kontrolo si që duhet, është afruar, gjithsesi mund të ishte afruar më mirë. Por është i bilur që përsëri një mbajtje e gjatë e stegës, shpresojmë të bëjë goditjen e duhur. Rezulton goditje suksesshme me një prerje të lehtë dhe të tentoj gropën e mezit dhe duhet të realizoj pa dyshim është bile afërt, po çdo gjë duket se po i vjen fundi të këtij seti. Goditja fort. Por edhe fati është me kaqin, nuk i ka dhuruar as pak pozicion të pëlqyeshëm. Nga 61 pikë të realizuara nga me klient kaqi, kundrejt 9 pikëve të Besas Paju, është seti 3. Gjendja e setëve 2-0 në favor të Kaçit. Dhe zhvilloj u 6 evenimente si Federatë Shqiptare Snooker. Ky është eveniment i parë nga kampionati kombëtar të rriturve individual. Në vendin e tretë kemi Edmond Zajrën. Në vendin e dytë Besas Paju. Bravo. Në vendin e parë Eklend Kaçi. Bravo. Jemi kupën. Jemi kupën.
lehet në maj 2016 do bëhet i bashkisë. Personin gjithë mirat dhe sukses.